A e ta shpjegova jo? Mhm, dytën jo. Problem është me dytën me u kthy. Sidomos në kësi udhëkryqe ku është kondi ka 35 shkallë. Të parën ka dale, je fillestare, deri sa ta bash pak përvojë. Momentin që ta bash përvojën, tani mundesh edhe me dytën. Nuk është ndonjë problemi, sepse tani ma tepër e përdor gjys, gjysëm kupllungu. Në rregull. Të tregova dhe më herët sot qëllimi i ushtrimit tonë janë vetëm kyçja në rrugë dhe kthimi nëpër kryqëzime. Po. Pikë qartë. Hajde, duke i respektuar gjithmonë shenjat. A po vren tash udhëkryqin e radhës? Mm -hmm. Po na tregon që kina rreth rrotullim, po e bën hapin e parë përshtatjen e shpejtësisë. Kthehet parën edhe menaxhoj shpejtësinë kina me u kthy djathtas ose në dalë por e rreth rrotullim. Po, hajde, vazhdo, vazhdo. E ke ndru shpejtësinë, po nuk e frenu për me përshtat shpejtësinë. Hajde, shko ti kthy. Zakonisht kur pasqyra, kem thonë del, oh, oh, no, no, no. Hajde, vazhdo drejtoje pak. Përcille pak pasqyrën. Momentin që të drejtohet me trotuar, me skajin e fundit të trotuarit, që atëherë e fillon me kthy me marrë harkun. Qa po ta marrë manja me pas atë me kontë atë një veturë tjetër, aksidenti sigurt. Po. Hajde, vazhdo. Po edhe pse ke bon përshtatjen e shpejtësisë, ndoshta jo mënyrën e duhur me disa gabime të vogla, prap se prap të kthimi i timonit gabove. Kina dalë në shiritin e kundërt. Hajde, vazhdo drejt, jo drejt, drejt, drejt. Rrite shpejtësinë tash. E kina rrugën përpara, e kina qelë. Hajde, rrite shpejtësinë, ec, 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 ec. Hajde, vazhdo, kina me vazhdu në për rrugën kryesore. Hajde, po, po, po. Tash, udhëkryqin e radhës, prap kina me u kthy. Djathtas, po. Bravo. Këtu, në, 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 i ti të katërtën, kthejmë dytën. Sa thash bravo për veprimin që e more, prapë e bone gabimin e ke vendosur në të katërtën. Hajde. Hajde. Vazhdo, vazhdo, vazhdo. Hajde, që mor harkun, merre harkun, merre harkun, merre. Vazhdo. Bravo. A po vren kutjesën e shpejtësi të vogël, edhe me pak kujdes nuk e bën ndonjë gabimi. Hajde, ec, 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 ec. Tash. Hajde, ec. Ec, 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 ec. Sot, ec, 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 ec. Pse s'po qenë të rritën? Hajde. Vazhdo. Kujdes. Tash kena me u kthy. Majtas. Po. Po gjithmonë do të më respektu shenjën e stopit. Po vrejnë, e respektojmë deri 3 sekonda. Gjatë këtyne 3 sekonda marrim informatë se a ka ndonjë veturë apo nuk ka ndonjë veturë. Prap të katërtën. në treguesin e drejtimit. Vazhdo të parën. Tash kena me kthy majtas. Nisu kadale. Se na nalë pak larg, hajde vazhdo. Vazhdo. Sa ma shpejt dalim në shiritin tonë të djathtë. Fillo me drejtu timonin, hajde ec, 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 ec. E rrit pak shpejtësinë, e vendos në qyten. Hajde, po kyçem tash djathtas. Që gabimi? Hajde, vazhdo. A me vren so, që so hapësirë ke lënë mes? E vrita që mu rahas për dula kështu për pora shumë. Po, po, dhe po, gabim. Ti duhet më nalë se edhe nuk e nalë me respektu shenjën stop hiq. Duhet më nalë me respektu shenjën stop. Merr informata a ki kerr apo s'ki kerr. A na lejohet me dalë apo s'na lejohet me dalë. Sikur ta merr që harkun mirë që aty s'ka pas ndonjë problemi, se ajo vetura ke kogja larg. Po tani ti nuk e morë harkun mirë edhe dole kogja në rrugën në rrugën e kahut, kahut të kundërt. Nashta pe vren që unë sot nuk jam tu të ndihmu qatë shumë. Po be vrej. Vetëm, vetëm do thot mund të këshilla. Kështu që, hajde bano dhe ti pak ma e pavarur, kujtoj që ato që i ke mësu, përpara të të me kujtu, jo në momentin e fundit. Tash për zor shembull e kena udhkryqin e radhës. Me njerë më nalë me ndu, qa ki me bo, do thot përshtatja e shpejtësisë mas pari. Hapi i dytë, mi përcjell shenjat. A ka shenja apo si është i rregullun që ju udhkryq? Hapi i tretë tani kena mi marr masat. Hajde kena vazhdu majtas. Ec, ec, ec nërë drejt dhe pak, hajde. Vazhdo, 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 vazhdo. Di afër, Edhe që të nalëm.